Ministria Energjitikës ka anulluar kontratën koncesionare për ndërtimin e 6 hidrocentraleve në Lumin Shalë të Thethit të biznesmenit kosovar Ekrem Lluka. Përmes një letre dërguar kompanisë koncesionare, Shala Energy Shpk, Ministria Energjitikës ka bërë me dije se prishja e njëanshme e kontratës ka ardhur për shkak të mosrespektimit të kushteve të saj. Ministria ka theksuar gjithashtu se shoqëria koncesionare është njoftuar disa herë për të plotësuar dokumentacionin e munguar në projektin e zbatimit, gjë që nuk ka ndodhur. Koncesioni 35 vjeçar për ndërtimin e 6 hidrocentraleve në Lumin Shalë është miratuar në vitin 2009 nga qeveria Berisha, po në këtë vit është themeluar edhe kompania Shala Energy Shpk në bashkëpronësi të Ekrem Lukës dhe të shtetasit sloven Anton Papezh. Po në vitin 2014 kemi një ndryshim të ortakëve të shoqërisë. Në skenë hyn kompania nga Dubai Falak Properties, e cila merr 71% të aksioneve me vlerë 12 milion dollar. Gjithsesi Luka vazhdon të mbajë 25% të aksioneve përmes kompanisë së tij Internegro Albania, ndërkohë që 4% zotrohen nga kompania Power Energy Group. Në letrën dërguar kompanisë koncesionare, Ministria e Energjitikës thekson se shkeljet konsistojnë në mungesën e raportit të vlerësimit të ndikimit në mjedis, skemës së shfrytëzimit hidroenergjetik, raportet hidroenergjetike dhe hidroteknike, si dhe ato të planit të biznesit. Kompania gjithashtu nuk ka rinovuar sigurimin e kontratës koncesionare brenda fatit caktuar. Projekti parashikonte ndërtimin e 6 hidrocentraleve të vegjël, që u kundërshtuan fort nga shoqëria civile, por veçanërisht nga banorët e zonës, për shkak të impaktit negativ që do të kishin në tërë zonën. Lumi Shalë i Thethit është një prej perlave të natyrës shqiptare, i cili po ashtu si Valbona, Vjosa apo Bonça rrezikohen nga ndërtimi i hidrocentraleve. Banorët, ashtu si dhe shoqëria civile, janë pozicionuar fort kundër shkatrimit natyrës, ekonomisë e turizmit në këtë zonë prej ndërtimit të hidrocentraleve.